Sigurimi I jetesës nuk është punë për tuan tran, por një aventurë. I always had a passion for shrimping. Gjithmonë kam qenë i pasionuar pas gjuetisë së krakalecave të detit. Gjithmonë kam dashur gjirin dhe një prej arsyeve është se ndihem se i përkas këtij vendi. Para se të vendoseshin në Port Arthur të Texasit, familja e Zotit Tran ishin peshkatarë në Vietnam, derisa ra Saigoni. Tran ka gjuajtur për krakaleca detit që kur ishte fëmijë. Ai thotë se parashikimi i zgjerimit të zonës së vdekur në gjirin e Meksikës është shumë shqetësues. Not good. Nuk është mirë. It's not good. Zona e vdekur është një pjesë e oqeanit ku ka pak ose as pak oksigjen. Ky fenomen kërcënon jetën detare, përfshirë kocën e detit, që nuk mund të zhvendosen nga zona dhe krakalecat, ndërsa zhvendosen në zona me oksigjen. Ndërsa parashikimi është i zymt, Tran ka besim dhe shpresa. We can only do so much and ask for... E vetëmja gjë që mund të bëjmë është lutë i andaj Zotit që i zgjidhë të gjitha, po të shqetësohesh asë një miku im nuk do të më zinte gjumi. I won't have no sleep. Trey Pearson drejton një biznes për punimi krakalecash në Port Arthur. Jam shumë i shqetësuar se sa i madh do të jetë ndikimi. Ne kuptojmë se zgjerimi i zonës do të jetë shumë i madh këtë vit. Administrata kombëtare për oqeanet dhe atmosferën parashikon se zona e vdekur në gjirin e Meksikës do të zgjerohet afro 20.300 km2, duke ju ofruar rekordin të vendosur në vitin 2017. Shkencëtarët thonë se ndotja nga fermat është problemi kryesor. Vërshimet e fuqishme kanë përcjellë lënd toksike nga fermat drejt lumenjve që derdhen në gjirin e Meksikës, si lumi Mississippi. That water comes out and it stimulates an algae to grow. Sunlight comes in, algae will Këto ujëra nxisin rritjen e algave, të cilat rritan shumë shpejt nën rrezet e diellit dhe prodhojnë një biomasë të madhe. Kur algat ngordhin, ato bien në fund të dyshemes së oqeanit. And then it sinks and it sinks to the bottom. Bakteria që ushqehet me algat e ngordhura thith oksigjenin dhe lëshon dioksid karboni. Ndërsa paksohet oksigjeni në ujin e kripur, shtresa e ujit të freskët në sipërfaqe nuk lejon oksigjenin nga atmosfera që të depërtojë në ujin e kripur. Kjo shkakton zonën e vdekur që ndikon jo vetëm tek niveli i oksigjenit në ujin e kripur, por edhe tek jeta e gjallësave detare në atë zonë, përfshirë krakalecat e detit. If they can move, gjallësat ndoshta do të përpiqen të zhvendosen në zona të tjera që mund mos jenë aq të favorshme. It makes it a lot more difficult. Kjo vështirëson transportin e produkteve dhe ndryshon zonat e peshkimit. E vetëmja gjë që Pearson dhe Tran mund të bëjnë është të presin se sa keq do të bëhet zona e vdekur. Por Tran ka besim tek Zoti. Zoti gjithmonë na ndihmon në kohë të vështira. Ai thotë se do të përshtatet ndaj çdo gjëje që vjen në muajt e ardhshëm.